Okej, visin e kemi gati ndërkohë, do t'ju kërkoj të gjithëve të dalim jashtë, sepse siç u thash, kjo sprova e buxhetit do t'ju përfshijë edhe juve. Patjetër që visi do të ketë, le të themi, rolin më të rëndësishëm dhe të vështirë, po edhe ju keni rolin tuaj. Dalim jashtë, ju lutem, për t'ju shpjeguar të gjitha etapat. Atëherë, ja tek kemi, visi është gati, i lidhur. Si që shikoni në obor, ju pret një kuti e madhe e mbushur plote për plot me lodra. Me lodra dhe pellush nga Hamleys, dyqani më i madh i lodrave në Shqipëri. Shikoni me vëmendje se kjo nuk është thjesht një sfidë, është një mundësi me dy vlera. Së pari, nga lodrat që do të arrini të siguroni do të varet buxheti juaj javës. Dhe së dyti, akoma më e rëndësishme, çdo lodër që shtoni është një buzëqeshje për shumë fëmijë, sepse në fund të gjitha këto lodra do dërohen nga ferma VIP të Hamleys për fëmijët që marrin shërbime pranë fondacionit Down Syndrome Albania. Kështu që sa më shumë lodra të mblidhni ju, aq më shumë gëzim do të shpërndani jashtë. Si do të procedojmë? Me ato litarët do të ndaheni në dy grupe, majtas dhe djathës, e shikoni? Dhe do të tërhiqni litarët, ca nga një ranë, ca nga ana tjetër, me pak fjalë, visi do jetë në ajër gjatë gjithë kohës. Let me tell you something. Prit, dhe visi, kur të jetë vetëm lart në maj, do t'ju ahedh lodrat që do të kap, okej? I kap tu, kur t'jem Në rregull. Atëherë keni 100 lodra me nga 1%. Keni 2 minuta kohë, 120 sekonda, po, më thuaj. I have... Jashtë kutis. Jashtë kutis. Pra, ndani në grupe, një grup tek litarët, grupi tjetër tek litarët, një grup pret lodrat, okej? Arbana, më falë, mund të kap më shumë se sa një? Ndërsa jam poshtë? Po, mund të kapësh më shumë se sa një. E rëndësishme është që duhet i hedhësh vetëm kur ti jesh lart fare, në ajër, okej? E kuptove? Vetëm kur t'jem lart do t'i hedh. Vetëm kur je lart, Shoni po. poshtë i kap? Pra, 2 grupe me litarin dhe grupi tjetër mbledh lodrat kur visi është lart. 2 minuta, 100 lodra. 3, 2, 1, filloj! Përveç se keni përftuar ju një super buxhet të majmë, ka përftuar edhe fondacionin në këtë rast, kështu që 2 fish urime për të gjithë.